Qyteti i Durrësit është kthyer në një kantier ndërtimi, po punohet paralelisht me disa rrugë. Është kjo për efekt të fushatës elektorale? Jo, nuk ka lidhje fare me fushatat elektorale. To janë pjesë e planit tonë punës për vitin 2019. Fatikisht janë bërë disa prokurime të vitit 2018, por që do hyn do zbatohen për vitin 2019, siç është bulevardi kryesor që është me kaldrëm që do fillojë riabilitimin shumë shpejt, pritet të lidhet kontrata bashkia me firmën fituese. Janë edhe disa rrugë të tjera siç është kryqëzimi nga kryqëzimi i padit sportit deri te stadiumi. Është pjesa nga Dyli deri te varrezat e vjetra që do marrin riabilitim të gjithë këto rrugë. Janë disa rrugë të tjera. Na njëkohësisht ndërmarrja e rajon është duke riabilituar segmentin ku hyn për të shkolla Gjergj Kastrioti dhe një segment është te gjykata, që është pjesë e rrugës pjesë një lagje. Ndërkohë, qytetarët të ndryshëm vrenë shqetësimet për rrugë të degraduar apo të pastruar. Sigurisht që ka mundësi që ne ndalim tek gjitha, po marrim 2-3 shembuj konkret. Konkretisht, rruga tek Stani, ashtu siç është e njohur, tek Haçela, ka probleme sepse është burim aksidentesh për shkak të mungesës së barierave. Ka menduar ndërmarrja e rrugës për të zgjidhur këtë problem të qytetarëve? Atëherë, si vjet ndërmarrja e rrugës në sinjalistikë rrugore, se ne vjet nuk e kemi pas sinjalistikë rrugore, ka pas bashkia, por si vjet ndërmarrja ka planifikuar në buxhetin e saj sinjalistikë rrugore. Në blerjen e sinjalistikës rrugore do jenë dhe blerja e barierave, se do ne do na nevojiten edhe te disa ura që kemi në zonën rrugët rurale, në zonën e fshatrave. Dhe njëkohësisht e kemi planifikuar edhe për në këto segmente ku është rruga e Stanit, siç e quajmë ne, edhe në dy vende të tjera, domethënë, por që janë të parashikuar me buxhetin e ndërmarrjes tonë. Një tjetër rrugë problematike që qytetarët shpesh ndritur zonë është edhe rruga e njohur tek rezervuari apo rruga Kotor. Atëherë, ne te rrugë kemi investuar vjet me disa tumbina, sepse vijnë ujëra nga lart edhe e shkatrojnë, domethënë e gryjnë atë rrugë. Vjet kemi investuar me disa tumbina dhe me stabilizant, me çavull dhe stabilizant. Si vjet mendojmë të shohim mos bëjmë një riparim me asfalt apo beton të këtyre segmenteve, që janë si rruga e që hyn për të shkolla Demokracia mos gaboj, dhe një segment tjetër që është shkolla Bajin Naim Papamento. Të dy këto segmente janë segmente që ujërat e larta që vijnë nga Kodra e gryjnë si rrugë dhe ne kemi bërë mundësimin vjet me disa tumbina që kemi shmang ujin. Për si vjet i kemi futur në buxhet, shohim riparimin e tyre, domethënë. Po kështu ju përmendët bulevardi kryesor, i cili është kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për drejtuesit e automjeteve. Kur mund të nisin punimet për riabilitimin, rikualifikimin? Atëherë, siç e thash, firma fituese, domethënë na firma fituese pritet të fillojë punën shumë shpejt, sepse janë punë ditësh lidhje e kontratave. Kontrata ndërmjet subjektit dhe bashkisë Durrësit. Kështu që po nditesh dhe filloj puna, mendoj për bulevardin. Për të qartësuar për qytetarët, a ka lidhje ndërmarrja e rrugës me kanalizimet, çka do të thotë për qytetarët kanë shqetësime përveç rrugës? Duhet i drejtohen sa ndërmarrje? Jo, ndërmarrja e rrugës ka vetëm në administrim, mirëmbajtjen e rrugëve, rekonstruksionin ku është e nevojshme që ndërmarrja e sheft arsyeshme për ta bërë dhe nuk kanë kanalizime. Ne kemi vetëm kanalet larta, do të thonë që do të thotë kanalet parë, 2, 3, që përfshihen me kanale që mbledhin ujërat të larta, jo kanalizimet brenda qytetit. Kur ne flasim për kanalet të larta, do thotë mirëmbajtjen e tyre e pastrimin. Ne flasim gjithmonë për pastrimin e kanaleve të larta me anën e skavatorëve që kemi dispozicion. Konkretisht, kur ndalojmë diku ku është stertoria në vlaqen 14 në Shkodet, ka një problematikë të tillë, sepse banorët thonë që të gjitha mbetjet e tërtorës një dhe të disa ndërmarive që kanë aktivitetin në ty afër, si që janë ato të peshkut, që mërë në peshkut, i janë mbeturin në këtë kanal. A është pastruar, është në rrugë të njërë? Atër, pikërisht vjetë, ne kemi po pastrimet i kanalit dhe ka qenë një kanal, dhe një në këna kanalet më voluminoz me aluvione, mbetje. Një gjë që ne vjetë kemi pastru dhe jemi fokusu konkretisht të i kanal, dhe vjetë është bërë pastrimet i kanalit. Që në thotë, në këtë rast, fajtorë në betëm bizneset e betë nuk është, nuk, qytetarët janë, që kemi problem, qytetarët duhet të njësojnë që meturinat i hedhin atë të ku është vendit vërë, jo në kanal. Ne vazhdojmë asot e kësa dite, meturinat në gjitha lojët i hedhin në kanal. Që do të vijë moment që qytetarët duhet të ndjesojnë që mbeturinat i hedhin të koshët e plerat. Kjo është e qisë. Po rruga që shkon paralelisht në kanal?
Rruga që shkon paralelisht me kanalin ka një investim në bashkia dhe pritet prapë një investim i dytë, sepse është më gjysmë si segment, që të bëhet komplet si segment i plotë, më thënë, është duke investuar aktualisht në bashkia si investim, po bëhet, me asfalt dhe me bordura. Faleminderit. Azia, faleminderit juve.